Tre persona të tjerë janë ndaluar në vijim të operacionit të sekuestros së 220 hektar truall në gadishullin e Karaburunit. Prokuroria e Vlorës njofton ndalimin e Blerina Dramit, ish në punë se në zyrën e hipotekës Vlorë aktualisht në funksionin e avokates, Raimond Mezit, personin e emër të të cilit është regjistruar prona në Shën Vasil, Donika Besimaj me detyrë përgjese arshivës pranë gjukatës e Vlorës. Të tregta persona akuzohen për falsifikim të dokumentave të pronësisë në bashkëpunim dhe shpërdorim detyre. Prokuroria e Vlorës nisi hetimin disa muaj më parë, bazuar në kallëzimet e dy qytetarëve, që pretendojnë pronësinë në një pjesë të hapësirës 220 hektar të sekuestruar me vlerë 100 milion euro. Pas hetimeve rezultoi se është falsifikuar vendimi i gjykatës së Vlorës në dhjetor 2000, që prona me sipërfaqe 220 hektar në Shën Vasil është në imin e shtetasit Raimond Mezi. Më pas në 2012-ën është bërë regjistrim hipotekor sipërfaqe kullot 220 hektar në Karaburun në emër të pokti shtetasi dhe pas regjistrimit është bërë ndarja në dy pasuri me sipërfaqe 130 hektar dhe 90 hektar. Më tej mbi këto pasuri janë kryer transaksione të ndryshme duke u tjetërsuar tek persona të tjerë me qëllim fshehjen origjinës së pasurisë. Gjithsej, për tjetërsimin e kësaj sipërfaqe toke janë 5 persona të arrestuar dhe një i shpallur në kërkim.